Moneda evropiane ka humbur afro 7 pikë nga fillimi I vitit dhe pritshmëritë për rikuperim një muaj para festave të fundvitit janë zbehur në treg. Edhe monedat e tjera kanë humbur pikë kundrejt monedës tonë, ku poundi britanik këmbehet me 117.8 lekë dhe franga zvicerane 105.3 lekë. Ndërkohë dollari është forcuar këtë muaj që pas mbajtjes së zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara, duke fituar që nga data 5 nëntor më shumë se 3.5 pikë. Luhatjet e kursit valutor kanë qenë të pritshme nga ekspertët të cilët edhe për muajin dhjetor presin që tregu të ruaj këtë prirje. Parat që do të sjellin emigrantët dhe turistët gjatë festave, por edhe shkëmbime tregtare mund të ndikojnë ecurinë që ka shfaqur muaji nëntor. Gjatë këtij muaji, banka qendrore ka ndërhyrë në treg, duke bler euro nga banka tregtare, por efekti për të ruajtur kursin e qëndrueshëm nuk është reflektuar në kursin valutor. Këtë periudhë përfaqësues të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Bankës Botërore kanë qenë në Shqipëri për të këshilluar guvernatorin dhe ministrin e financave për kontroll në ciklin e kursit valutor, ndërsa shoqatat e biznesit kanë kërkuar që transaksionet brenda vendit të bëhen vetëm me lekë.